Autoritetet turke kanë arritur të vënë pranga një nga personat më të rrezikshëm në Shqipëri. Bëhet fjalë për Ibrahim Liçin, një nga personazhet kryesor të cituar në dosjen e përgjimeve franceze Metamorfoza dhe ishte shpallur në kërkim për vrasjen e Endrit Mustafës. Pak kohë më parë, autoritetet turke kanë kërkuar dosjen hetimore të Ibrahim Liçit të shpallur në kërkim ndërkombëtar për vrasjen pas informacioneve që kanë marrë se Liçi fshihej pikërisht në Turqi. Pala shqiptare dhe ajo turke kanë shkëmbyer informacione që kanë për të kërkuarin, përfshirë këtu edhe zonat ku dyshohet se mund të fshihej Ibrahim Liçi, i biri i drejtuesit të fisit Liçi. Ibrahimi akuzohet për vrasjen e Endrit Mustafës, ngjarje ndodhur në muajin maj të vitit 2021 në lagjen Guerrile të qytetit të Shkodrës. Për ngjarjen ka reaguar edhe ministri i Brendshëm Taulant Balla, i cili përmes një postimi në rrjetin social përgëzon punën e institucioneve që u finalizua me arrestimin e Liçit.